Mbahet sonte në ata finale X Factor Albania, do të kenë tani një lidhje me moderatorin e programit Alketa Vesiu. Po, Alketa... Mirëmbrëma Reis, mirëmbrëma nga teatri televizionit Klan, i cili ka ndezur motorët dhe është gati për të dhënë një nga netet televizive më spektakolare ndonjëherë në ekranet shqiptare, kështu që jemi të lumtur që Shqipëria ka sytë tek talentet e saj. Atëherë më lutem të bërë pyetjen se më nxorë jashtë studios. Alketa, sonde do të kemi surpriza, nuk e di, a mund të na zbulosh disa prej tyre? Shiko, surpriza e vërtet janë talentet që janë në një konkurencë të kotë, do të thoja unë, se janë të tre fituese dhe nuk është të do kemi një çmim të parë të vërtet sot. Janë të tre shumë të mirë sepse janë unik, ashtu si që ka qenë kasti këtë vitit, ka patur prurje të jashtëzakonshme se Shqipëria është tokë talentesh. Momenti bukur shumë do tjetë dueti që do të bëjë secili me tamë mentorët, sepse të tre mentorët e tyre në juri kanë të paktën një konkurent në finale. Adi Krasa do të ketë një monolog fantastik sot. Do të kemi prezencën e Alban Skënderajt, i cili ekskluzivisht vjen në televizionin Klan për të sjellë një fragment nga recitali që pritet të mbush arenën me 23.000 fansa në 6 qershor. Edhe do të kemi edhe disa gjëra të tjera interesante që s'po zbuloj, se kam dëshirë që të qëndrojnë me ne zgjuar deri në orët e para të mëngjesit. Është e sigurt, është e sigurt. Alketa, nuk më mbetet gjë tjetër veç që t'ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shihemi pas pak. Ciao.